evidente pra që ka ulje të numrit të viktimave dhe të infektuarve, por gjithashtu ka edhe ulje të testimeve që janë duke u bërë. Pse nuk u bën më shumë testime? Unë asë një moment s'kisha thënë që ka ulje. Deri dje keni pas 3.000 teste, ose disa ditë maj. Sot 1.900 e diçka, rreth 2.000 teste. Faktikisht po, krasë me qeveristin e kaluar, unë me përgjithësit plot them që një, të gjitha ata që duhet të testojnë, janë duke u testuar. Edhe në baza vullnetare, testojnë, nuk ka refuzim të njerëzve që dëshirojnë të testojnë për PCR, për kundrazi, edhe ka pas edhe hulumtiv. Në atë kuptim daljen teren të profesionistëve, sidomos të institutit, për të, që të testojnë grupe të ndryshme të qytetarëve. Pra, nuk ka hezitim të institucioneve me testu. Para mendoni sot aty u ngrit nga një ish ministër çfarë teste a thu po bëhen. S'kin se po raportojnë teste serologjike. Po ajo është nonsensi lojt vetë, po nuk hyn të diagnostikimi testet serologjike. Jon testet PCR dhe testet antigen rapid, do me thonë testet të shpeta që po aplikojnë, dhe shto testet serologjike hinë kretë jetër problemati, është do me thonë, nëse dikush do me verifiku tashmë e ka kalu së mundjen, apo në cilën fazë. Po me gjithë asesi, po. Ato, do me thonë, është shumë e qartë e pasqyra Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike, e ka e theksohë cila teste përfshihen në raportim. Unë këtu dëshiroj ta për të përshëndes edhe një profesionistë dhe shëndesor, ta shumë kryo edhe me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, sepse sot ishte interesant edhe një qështje tjetër që ngrit aty për të djelen nuk pas ka pas vaksinim dhe u kërku që mjek dalin normal gjithë dalit. Por unë kërkova, para se dalim të kërkujmë nga profesionistë të shëndesor të punojnë pa asë një ditë pushem, fillimisht deputetet të zotohen që do të punojnë të shtuneve, të djelave, që do të heqin do nga pushimi vjetor. Jo, për shiqa, ti nuk mund është ti me kërku si urdhër dhënës nga dikush që ka punu pa asë një ditë pushem, që ju anë mëhu pushimet vjetore, eventualisht 4-5 dhe t'ju e mundësu, që nuk kanë pas vikend, nuk kanë pas, ndërsa shumë prej tyre nuk jonë pagu për orët shtesë, në pikrish në qeverinë e ishë ministrë. Po, ju se qeveria keni ullur pagesat shtesë.